sipas katësit organizat për trajtim të lëndëve në gjykata e ku sipas këtij ulumtimi komuna e Prizrenit del bindshëm si komuna që më shumë ti ka shqiptuar gjoba për ata që shkelin ligjin e duhanit, tregon drejtori drejtorisë e inspektoratave në komunën e Prizrenit Bedri Bytyçi, i cili tregon se inspektorët e Prizrenit në teren kanë shqiptuar masa për shkelje të ligjit për pirje të duhanit në lartësi prej 14.600 euro, shumë kjo që është e barabartë me 50% të të gjitha dënimeve në Republikën e Kosovës. Në mjesin e 18 komunave të cilat ata kanë bëhë lëmtime, dhe thot, 50% të lëndëve e ka qyteti Prizrenit. Edhe pse ne nuk jemi të knasën, pëse në nivelin e duhur, sepse kemë shumë për të bëhë, kemë shumë vështirësi, me gjitha ta ligje për dëhonin qytetin e Prizrenit, komunën e Prizrenit respektohet më shumë se në gjitha komunat tjera të Republikës Kosovës. Absolutisht që do të vazhdojmë, sepse ne sot kishëm edhe këtu shqetësimet e deputetëve sepse po pihet dëhoni, sigurisht tani me ftohin e kohës do të fillojnë të konsumohet dëhoni më tepër në përhapësira të mbyllta, po inspektorët do të jenë aktiv gjatë gjithë orarit të punës për të zbatuar ligjin e dëhonit, do thotë ligjin kundër dëhonpirjes në qytetet dhe lokalet të mbyllura ashtu siç e parashë ligji. Unë bëj apel të gjitha subjekta varrisë po dhe individëve, qofshin civil apo të veshur me pjetken e shtetit, të respektojnë ligjin e dëhanës sepse është kategori ligjore, ne jemi të obliguar të zbatojmë kudo që hasim, duke pirë dëhan, ne do të marrim masat konform ligjeve në fuqi. Drejtori i Bytyçit me këtë rast ka potencuar se tashmë po shkojmë kastina e dimit, stin e cila pritet që duan prisit të bëjnë më shumë shkelje edhe më të shumta në këtë drejtim. Mirpo ai tregon se komuna e Prizrenit dhe inspektorët do të jenë në krye të detyrave të tyre.